Deri në momentin që shumë njerës që nuk kanë... Që... festoni festat e nëntorit në Rom, në Paris, në Patit. Shqipja që ndronë pak hipokrizia për mendimin tim, sepse në momentin që ti e gjithjavës i zënë, e gjithjavës i zënë dhe nuk e mundësi të uthtosh, pa tjetër që ti do shfrytëzosh çdo fest zyrtare të Shqipëris, ditët të hënën të martën dhe të shtunën dielën që gjaja kam pushim për të bërë një shkëputje nga Shqipëria. Por mos u dalësh të thuash për shkoj të festoj 28-29 ose është turp. 28-29 nuk mund ta festosh në Greqi. Funksionon ashtu, thjesht është pjesë e marketingut që edhe njerëzit duhet ta kuptojnë, domethënë, nuk mund ta marrësh ka shablon në pjesën që është tjetër gjë kur unë jetoj në Amerikë, është tjetër gjë kur unë jetoj në Vjenë dhe më ka pa ty. Por unë jam shqiptare dhe të gjej, domethënë, të përdor justifikimin që unë po shkoj të festoj 28-29-ën, ditën e flamurit tim, ku këtu buqe daullja dhe mua ma bën zemra bam, do më thë në vëndin tim të shkoj të festoj për qef, parësire, në Greqinë, në Italinë, në Fransë, e pushimi, më duke të alivje, më duke të pasën. Pra, e dhe ati, dështo 28-29 nëmëtori e këtu në këtë vizë? Po, unë ka madje vjetë, gjatë kohës që unë jetoja në Lisbonë, unë ka martur pas dy javësh nga Lisbona, që të shkosh në Lisbonë është praktikisht të shkosh në Amerikë, se nuk ka asë linë direkte, dhe ka martë si një patriote vërtetë datën 27 nëntorë, në mes të acarit me transitin në Frankfurt, vetëm për të kapur festat. Tani, pa tjetër që muam kishte marrë mali për familjarët, mos dalë dhe unë tani si... Ishte një plus, se rajo, pa tjetër. Po, gjithësi, në qofë se unë dua të udhëtoj dhe të shoj një vënd të ri, nuk e lë për datën 28 dhe 29, e lë, ditë tjera e organizoj. Sepse tani dhe falë gjithë linjave të reja që janë futur, ka më shumë mundësi që ti të bësh udhëtimet shkurtra. Pra ti mbaron punën në orën 4, nisesh i hipën avionit në orën 5, 6, 7 pas ditës dhe këthe është të në që në mëngjes. Pra nuk është si më parë që ti duhet të presë është pa tjetër. Është dhe deri diku, po është puna që organizon me familjarët, me fëmijët dhe nuk është aqe letë dhe gjithë destinacion. Nuk është ka që thellë në gjoja dhe ka që mendoja, sepse njërë dhe mendojnë është ajo rutina e përditshme, është rutina e përditshme, duan të shkëputen, dhe sebebi disa ditë pushim, por kjo nuk të bën asë më shumë atë detar, nëse e bën këtu fesën, dhe asë më pak atë detar. Jemi bërë më indiferent, në si popull ndaj këtyre festave, ose jo ndaj këtyre festave, se nuk mund të them atë dashurin. Festat janë më shumë sebeb konsumi, por nëse duam diskutojmë në thellë pjesën e atë dashuris, pasaj është pak më komplekse gjëja dhe nuk të bënë, si që thash, asë një fest, asë një ndeshje futboli, ku di gjumë me një skuadër të huaj, nuk të bëjnë më tepër atë detar, pavarësi se zgjohet ajo ndjenja nacionalizme dhe gjitha këto. Ajo që të bënë, që të duash vëndin tënde, është ajo përdisëmëria jote, puna jote, bëj mirë punën tënde, silu si qytetari këti vëndit, nderoj vëndin tënde nëse del jashtë, eduko të ardhme në fëmijët e tu që të jenë të denjë për shoqërinë, në me thënë, nuk ka të bëj me fesën fare. Mendoj që fesa është thjesht një sebeb, dhe mos a parë gjukojmë shumë mirë bëj njerëz i ka nevoj të shkëputen nga përditshmëria, duke dinë që gjithë e kemi përditshmëri. Pa tjetër, po se cilë si pas mundësive, nuk është... Po 4 ditë rresht, sa një Alban me thënë të drejtë, nuk është se cilë si pas mundësive. Ki parasysh edhe një gjështë, dhe që është oferte. Mos arroj që i ke linjat tashmë biletat e ushqimeve janë shumë të lira. Qitë Europa janë shumë të lira, ke linjat direkt kudo, kështu që duhet kuptojmë që tashmë dhe ne si Shqipëri jemi, do me thëmë, konsumatorë shqiptarë është pjesë e globalizimit, është pjesë e konsumit, asaj themi konsum global. Do me thëmë, nëse ne nuk ofrojmë një gjë që tjetë më atraktive se sa ajo gjë që ofrojt në Barcelonë, në Madrid, në Lisbonë, apo në Stambolë, apo në të vëndet, këshu, atë njështë dolvizin, është qështje konsumi e gjithë kjo. Atërë ne duhet të fillojmë të mendojmë që ne, si qytet, si Tirana, për shumë, që është kryeqendra, që është kryeqendra, që ka filluar dhe bën gjëra, të req njërës nga, dhe qoftë edhe nga rrethet e tjera, por edhe nga vendet për rreth. Kosovë, Maqedonia e Veriut, Malizi, ku ka shqiptar, do me thënë, ne duhet mendojmë edhe qytetet e tjera, Vlora, për shumbull, po pse jo dhe, se festat e nëntorit mund t'i festojë çdo kush, nuk është e thënë të festohet atje ku ngrit flamurit, duhet të ofrojnë, duhet këtë një ofertë atraktive, që njerëzit të tërheqin, njerëzit t'i mbajnë njerëzit, konsumatorin t'i mbajnë aty. Do me thënë, unë mendoj që festat përgjithsi janë më shumë çështje konsumi, se sa çështje... Atë dhe dashurie në gjithësish. Tregus atë dhe dashurie, do me thënë, nuk më... Unë dakord jam, por kjo që thotë Rezi vlen më shumë për festat e tipit Krishtlindje, Halloween,
Se ti patjetër Tirana është. Atë janë komerc total pastaj. Janë totalisht komerc dhe Tirana është e zbukuruar, por ti ke shumë çështje. Ne kemi si kulturë që kemi më po, jemi mblidhemi në shtëpi, nuk para lëvizim. Edhe kjo ka filluar të ndryshojë, do të thotë ke shumë që fillojnë lëvizjet për vitin e ri. Po, është kjo që ti ke një arsye të fortë sepse ti do të shkosh të shohësh një Christmas market për masave shumë të mëdha, siç është ai i Vjenës për shembull, dhe që Tirana nuk ta ofron, se ti çdo vit nuk mund të shkosh te sheshi të bësh të njëjtën foto çdo datë 25 dhjetor. Kjo është një gjë bën edhe në Vjenë se do të shkojë çdo vit kam përshtypjen. Mirë, po mora atë një vit, vitin tjetër dishe Pragën, vitin tjetër she Francën, vitin tjetër që vin në Tiranë për të parë për të Kështë edhe në janar që vim për vit në ri, spanyolle dhe kombe të ndryshme, ose pjesë aziatike që nuk e festojnë fare, do me thënë, vitin e ri, dhe vjen Shqipëri, sepse atëheri kanë gjetë oferta më të lira, është dhe në mundësia, jo nuk mendoj fare që kjo pjesa e festave të nëntorit, jo je adetar ose si e. Se ne po shohim dhe kosovare tani që ju liberalizum vizat nuk janë atë mas që vinin për para në Shqipëri. Është ullur numri? Po, është ullur numri edhe për shkak se qëta Rizi, që nuk ka shumë organizime ose produkt të mamë për një kosto që do argjosh ti në Vlorë, karburanti tjera e tjera, dreka e këto, dhe po mirë për hanë në Milano këtë drekën, para duomo, ose këtë për ndeshje dhe për festat e 28-29 nëntorit, unë jo më largë se këtë fundjavë isha me disa miqtëmi nga Kosova, dhe po më pyesin që do bëni ju për datë 28-29, dhe më thonë drejtën, unë bjeva shumë kështë, unë bjeva në shkejtë, se ta presin që ne të festojme, të bëjmë amë dhe së po dhja që të festojme. Në qytetet e tjera. Rezi, do sta në Vlorë. Rezi, çfarë aktivitete kemi Rezi? Po 28 është bërë natë parë. Paradën e madhe të shqiptarëve që do vinë nga gjithë trevat në datën 28 nga gjithë trevat shqiptarëse ku do bëhet parada e tjera e tjera. Secila pastaj ka dhënë gjithë subjekte private të gjithë. Po, paradën më pëlqen shumë se ka filluar të bëhet një trend shumë. Shumë e bukur ishte me të organizimin. Dhe sot si vjet do bëhet akoma më pompoze dhe më madhe dhe me pjesëmarrje më të madhe. 29 ta sot. Çka kemi sot? Kemi pastaj edhe natën e bardh, kemi, domethënë ka aktivitete Tirana ka ofertën, mendoj që ka ofertën më të mirë sot për sot në Shqipëri. Dhe është një arsye fort që shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë, Malë të Zi, dhe pse jo dhe shqiptarë që jetojnë në Itali dhe në Greqi, mund të vinë një fundjavë, Tirana e ka, nuk i mungon asnjë gjë, është njësoj si shkosh në Milano, ke restorante super cilësore, ke bare super cilësore, ke aktivitete kulturore pa fund. Shmime shumë mira, pa tjetër. Shmime shumë mira, koha është e mirë, nuk e shi, do me thënë, djelin e ke... Kishim ato ditët me shi që ashtu, por djelin e ke në maksimum. Kemi shumë djelë. Do me thënë, ka dhe Tirana arsye plot për të requr njerëz dhe ose për të qëndruar. Unë prapë mendoj që është pak e targetuar, nuk është se është kaq masive kjo ikja. Ikja jashtë, do me thënë, është pak... Thua ti, po Fiori thë kundër të, në shpërju dhe është pak e targetuar, jo të gjithë lëvizin, pa tjetë që lëvizin njërës. Një pjesë e mirë lëvizin, edhe po është në rritje, po nuk do të them që... Po dhe një pjesë e mirë vjenë, do me thënë, nuk është... Edhe vjenë është problemi që i lëmë për moment fundit, edhe ca që i lëmë për moment fundit me 400 euro biletë, me low cost, të pritë se porin Shqipërinë, shpinë time, sepse për 4 bileta që do jenë bashkë me familjarët, kështu që i shkon pak si shumë.